Duke shprehur kundërshtitë e tij për ligjin e kanabisit që do të votojë të njëjtën në kuvend, Sali Berisha tha se vendin e ka mbuluar opiumi. Asgjë nuk justifikon kanabisin në Shqipëri. Kanabisi, ta dini ju, mbulon vendin, po tani ka filluar të mbulojë vendin në opiumi, lulkuqja, popi. Ato kanë arritur, po mbillim dhe ju garantoj që ato do të zëvendësojnë të gjitha prodhimet tjera. Berisha shprehu shqetësimin e tij për anullimin e fondeve të bujqësisë nga Komisioni Evropian, ndërsa kishte edhe një thirrje për BE-n. Unë i bëj thirrje Komisionit Evropian në interesin më të mirë të shqiptarëve, por dhe taksëpaguesve evropian. Të hetoj çdo projekt infrastrukturë të Shqipërisë. Në mbledhjen e grupit parlamentar, Berisha foli edhe një herë për inceneratore dhe arratisjen e ish-ministrit të financave Arben Ahmetaj. Në fjalën e tij 16 minuta, kreu i organizatës kriminale të inceneratorëve Edi Rama nuk shqiptoi një herë të vetë me fjalën arratisje. Ajo për Edi Ramën nuk ka ndodhur, sepse e ka porositë vetë, asnjë fjalë. Shtetit, kombit, qeverisë i arratiset zyrtari 2 më i lartë i ekzekutivit. Të njëjtën kuvendi mblidhet për herë të fundit për këtë sesion, ndërsa seanca pritet të mbizotërohet nga debatet mes mazhorancës dhe opozitës për një sër çështjesh, përfshirë legalizimin e kanabisit mjekësor, vendimi për studentët e mjekësisë, anullimi fondeve i partë dhe zhvillimet në Akademinë e Shkencave.